Të ndëruar teleshikues, për të qenë këtu ku jemi sot, janë zhvilluar shumë e shumë beteja, është derdhur shumë e shumë gjak, dhe sot është dita ku dhe përkujtohet njëra nga ndoshta, jo ndoshta, por betejat më të përgjakshme dhe më heroike të luftës ushtrisë shqirimtare të Kosovës, thyrja e kufirit të mes Kosovës dhe Shqipërisë. Për të diskutu rreth kësaj teme të ftuar në studio, kemi ish komandantin në luftën e Koshares, zotri Hysen Berisha. Mirë mëngjesi, zotri Berisha, dhe mirë se erdhët në studio në tonë, kam kënaqësinë të kemë këtu në studio. Mirë se u gjeta, mirë mëngjesi, edhe në fjalët e para më lejon që këtë ditë t'u uroj të gjithë bashkëluftarëve të luftës së Kosharës, po edhe të përgjithësi të ushtrisë shqiptare të Kosovës, edhe atyre vendorë, por edhe atyre që ishin vullnetarë për të mbështetur luftën për lirinë e Kosovës, me theks familjeve të dëshmorëve, të cilët sot ndjehen më shumë se kur emocionalisht prekur, dhe gjithni. Dhe i gjithë populli. Po si. Thyrja e kufirit të mes Kosovës dhe Shqipërisë në 1999 shënoi jo vetëm një fitore për morale pruçëkën, por ai hapi dhe shumë rrugë. Të ndalemi pak edhe në momentet e para sa viteve, para 17 viteve, cilat ishin ato rrugë të tjera? Është bërë traditë tash të përshkruhet zakonisht lufta, po unë mendoj se me vite na duhet ta shmangim këtë, sepse vërteta mbi luftën apo detajet që e përbëjnë atë, po hyme e çdo herë do të ketë të reja, sepse është çështja më mbamendjes historike të atyre që kanë qenë aktorë të kësaj. Mirë po, kjo si datë dhe përvjetor tradicional tashme, ka krahas aspektit emocional, ka edhe duhet ta ketë në të ardhmen, edhe për cilin e mesajëve të qarta në procesin e shtetë ndërtimit apo ndërtimit të institucioneve me peshë dhe ndjeshmëri të veçantë. Në fakt, kjo ditë në jetë emocionet veçanta saj përket për kujtimit, për dëshmorët, për momentet e vështira që kemi kalu bashkë, në gjallë dhembje, gjallë emocionet saktuara, mirë po në gjallë edhe krenari. Sepse... Në bitë gjitha. Në bitë gjitha ishte krenari, sepse jo çdo kujt i jepet rasti të japë kontributin e vetë njëherë në histori, se kjo së ndodhë çdo vjetë. Në formën, çfarë kemi dhënë në luftën e Kosharës, me armën e dorë, ndaj armikut që të ka sunduar me dekada, dhe me sjellirin, me realizu objektivin që ke pasë si forcë, apo si luftari asaj për ju dhe. Pra ndaj gjitha ta që ishin pjesë e kësaj, për jetë. Dhe për herë do të ndjenë krenarë, historia do t'i mbaj gjithmonë në pjedestalin më të lartë, lavdis t'yre, e pasta e këto sfidat ligjore, politike, më thethesh, pak nësit në procesin e shtetë ndërtimit, janë normale, të pritura, ndoshtë ajo në dimensionin që fare në shfaqur, por janë të asanushme. Nga se nuk do të ndalesha dhe shumë në ato momente, por me gjitha të nuk është edhe letë të këthehemi prapa, vetëm për pak minuta, 17 vite prapa, në vitin 99 me 9 prill, atë ditë. Si ishte ajo ditë? Ajo ditë ishte një ndjen të për lartë e përgjësisë, një kujdes shumë i shtuar, një gjakftotësi e papar ndojherë, edhe tek oficerë dhe luftarët që kanë qenë shumë entuziast dhe ekspresivë, ndoshta në procesin e stërvitjes, kishte një maturit veçantë. Sepse... është vepruar me mend? Është vepruar me mend. Kësaj lufti ka paraprin një proces shumë profesional i vëzhgimit, i analizave ushtarake, i përgatitjeve profesionale, ndaj armëve, dhe në skenarin e mundshëm ndaj luftimeve që do të përballemi. Çdo gjë me strategji. Gjithçka ishte e planifikuar dhe si rezultat i këtij planifikimi ka pas vendim për të bërë luftë dhe ka pas urdhër se si të realizohet një sulm. Secili ka ditë eksakt detyrën e tij, çfarë do të realizojë, ku është objektivi dhe cili është momenti që ai duhet ta kryejë. Ka mund të ketë lëvizje në përqindje minimale në njërën e realizimit të objektiva dhe në kapjën e objektiva të afrët. Përëndaj, mund të cilësot një
material doktrinor për të ardhmen se si realizohen luftrat shërbimtare, edhe në aspektin tekniko-profesional edhe emocional edhe operativ. Është e ndjeshme ajo ditë, personalisht për mua shumë njerëz e konsiderojnë edhe ditë lindje, për mua ka qenë tepër e rëndë sepse jam përballë me rënjen e dëshmorëve të parë apo humbin e bashkëluftarëve të parë. Djemve që i kisha përgatitur për shumë muaj vetë. Edhe ka qenë një ndjenjë jashtëzakonisht trënditëse sepse ndodh në luftrat e tilla që e humbet kontrollin ose përfshihesh nga emocione të tjera. Mirë po, fati se ishim psikologjikisht përgatitur, pastaj eksperjenca në përgatitjet ushtarake paraprake bëri që jo vetëm ta humbim, po të vazhdojmë luftën dhe të marrim hakun dhe të realizojmë objektivin që ishte liria. Barazimi ka dalë dhe gjithat e tjera të janë të përballueshme sepse i takojnë lavdis. Si të qofshim të thonë atësat, do t'i takojnë lavdis së kombit të. Unë të thashë që në start se është mirë të shmangën vetëm pjesë. Ja, janë edhe pjesë dhe të që po transmetohen gjatë bisedës sonë. Emocionale, sepse këto tashme janë bërë të ditura dhe janë publike, i jetojnë, i respektojnë, i nderojnë të gjithë qytetarët kërë i vrejnë. Çdo lëvizje që shihni dëshmon profesionalizëm, por dëshmon edhe... Dhe nuk duhet të harrojmë asnjëherë. Edhe dëshmon edhe sakrificë. Natyrisht. Mirë po, ajo që duhet të kemi në konsiderat, çdo përvjetur, duhet të jetë një mesazh që transmeton që nga atëherë kjo luftë. Dhe? Dhe krahas mesazhit të unitetit, të faktorit të brendshëm shqiptar, po, që ka promovuar lufta e Kosharës, dhe lufta u QK-s në përgjithësi, ka edhe një unitet specifik, mesazh të cilin na përçon edhe në ditët e sotme, dhe duhet ta kemi në konsiderat ne si struktura që po që kemë përgjësin e ndërtimit të institucioneve shtetnore me theks atë të siguris ku takoj edhe vetë. Si që shifni lufta e Kosharës, ka pasur një unitet dhe një harmonizim veprimje operacional me strukturat e NATO-s dhe partneret strategjik që mbështetën, sponsorizuan lirin tonë. Edhe atëherë. Nga se nuk ishte kokë më vetën. Edhe pse ne, ndoshta që nga Skënderbeu, nuk kem pas, si shqiptar, nuk kem pas një ushtri të mirë fillt. Diskrepanca, dalimi i madhe, mes NATO-s dhe formacionet të ushtri shqiptare të Kosovës, nuk pengoj as pak, për kundër razi u realizuan më njërët përsosur operacioni i përbashkët për të afituar lirin. Kjo të regonë, se ky unitet, kjo harmoni në veprim, me NATO dhe partner tonë strategjik, duhet në përcjellë edhe sotë. Vazhdon? Pa tjetër që vazhdon. Pa tjetër që vazhdon. Jemi në një moment kur përballemi me situata kur opinionist, vlerësues, politikanë të ngarkuar me çështje subjektive, apo po mundohen të transmetojnë si një veprimet tona si ushtri, si veprimet që po na largojnë nga kjo harmoni dhe kjo unitet në veprim me NATO-n. Dhe partnerët tonë strategjik që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet Evropës që mbështesin krimin e sistemit mbrojtjes së Kosovës. Ne nuk guxojmë të udhëhiqem nga kjo mendësi. Këto opinione dhe këto tendenca për ta vlerësuar kështu nga prizme të qëndrimit dhe pozicionimit politik apo analitik proat kontra që dim të bëjmë ne këtu si shoqëri, nuk e prezantojnë realitetin që qëndron në koordinimin, harmonizimin e veprimeve dhe procesin në ndërtimit të sistemi mbrojtjes në mes të ushtrisë Kosovës dhe NATO-s si partnerin tonë kryesor strategjik dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe realiteti është kjo që e përthoni ju tani? Realiteti është se uniteti që patëm në luft duhet në jepë mesaj qartë edhe tash në pasë. Kjo ishte përmledhja gjithë këti mesajji. Ne jemi në procesin e ndërtimit të forcat armatosra të Kosovës. Dhe pikrish këtu është të ndërtuar të
nga qëndrimet politike të leadershipit, analistë të ndryshëm dhe personalitetet të ndryshme, qofë në politika po jashtësaj, janë munduar të prezantojnë një diskrepancë, një distancë në veprim mes ushtrisë së Kosovës dhe faktorit ndërkombëtar me theks NATO-s dhe SHBA-ve në kërë. Fatmirësisht, kam pas fatin profesional, të jem pjesë i procesit të rishikimit strategjik dhe projektit për forcat armatosura të Kosovës. I tërë ky proces, në nivel vendi, por në nivel vendi pastaj që është lokalizuar në nivel të Ministrisë së Forcës Sigurisë Kosovës, është udhëhequr dhe monitoruar, koordinuar me Institutin për Analizat Mbrojtës nga SHBA-t që quhet DIRI. Që do të thotë është një koordinim permanent që nga koha fillimit fundi 19, fillimi 12, e deri në vitin 2014, kur kemi dërzuar projekti në fakt, dhe është nënshkruar nga kryeministri atëhershëm, që koincidencialisht është presidenti i sotëm. Ka fillu me një analizë të rrezikeve që cënojnë sigurinë e qytetarëve dhe të Kosovës. Është vazhduar me zhvillimin e skenarëve të veprimit ndaj këtyre rrezikeve. Dhe kjo vetvetiu ka sjellë të kapacitetet që kishim dhe nevoja që duhet të krijojmë kapacitetet që duhet krijojmë për të përballur me këto sfida. Me këto rreziqe që do të acenojnë të armen sistemin e sigurisë dhe të mbrojtës të Kosovës. Dhe si rezultat i këtyre skenarëve, kemi identifikuar fushat e misionit që duhet të ketë forca e arshme e Kosovës, dhe kemi bërë analizat e zbrazëtira mes asaj që farë posedojmë dhe asaj që farë pritët të kriju. Dhe kemi arë në përfundimet se cilat kapacitet e shtes duhet të krijoj forca që tjetë kompatibile me misionin e arshëm e që do t'ishte mbrojtja integritetit teritorial, që është parimorën dhe gjitha ushtrit e botës, pastaj mbështetja ushtarake, se mision civil kishte FSK edhe dhe me tash, por tash flasim për një mision të mbështetjes ushtarake të autoriteteve civile, që është një mision shumë normal dhe më i domosdoshëm, më kryesori në eksistencën e një ushtrie, pastaj është mbështetja qëndruar që normal përfshin arsimimin dhe mbështetjen logistike. Dhe kemi zhvilluar fushën e misionit që është objektiv nacional, shtetëruar i Kosovës, operacionet ndërkombëtare. Ku integrimi i forcës në këto operacione do të sillte futjen e Kosovës në sistemin e mbrojtjes kolektive dhe ky është objektivi i çdo vendi të rajonit. Prandaj Kosova dhe ushtria e saj do të ecin në këtë rrugë. E që është njësur edhe me 1999. Këtë mesaj e ka dhënë edhe lufta koshares, këtë mesaj edhe transmeton edhe sot, dhe ne që ishim pjesë, edhe asaj krenarie, edhe kësaj përgjësie, do të mundohem të promovojmë dhe të përjetësojmë në praktikë. Gjithashtu dhe ku sot prejnë trupa dhe 114 dëshmorve të kombi dhe tre prej tyre heronjë vë Kosovës, Adim Ramadani, Sali Çekaj dhe Abaz Thaqi. Lavdi Në luftën e Kosharës kanë dhënë jetën ata që i ka përzgjedhë Zoti, si më të mirë dhe i ka dashur më shumë. Të gjithë ne një ditë do të vdesim në një formë e tjera. Por si heronj, si dëshmorë, do ta kemi më atë fat. Ato e patën ata që prezën në Kosharë. Sot duhet t'i theksoj dhe duhet t'i ngushloj specifikisht familjet e katër dëshmorëve të parë, që ishte Bashkim Jasiqi, Abush Loku, Rifat Qela dhe Ramiz Krasniqi, si dhe është plagosur Bujar Maloku. Unë i ngushloj, sepse është dita më specifike për ta, por një kosisht duhet i ngushloj të gjitha familjet e dëshmorëve, me qenë se këtë përvjetor, ne i kemi bashkuar të gjitha ditët që kanë përbë manifestimin ditët e Shqipes në një ditë të vetëme. Janë disa arsye, nuk janë adha shumë arsye, po një ndërtu është edhe me qenë se bëtë në patronatën institucionet e shtetit, qeverisë dhe kryeministrit, atër është qështje edhe bugjetore, e përmbajtjes e gjitha këtyre ditëve, sepse tani në kuadrët e brigades janë
shtuar edhe dy heronj me vendimin e presidentit. Kështu që numri I ditëve që do të përbënin manifestimin ditë të Shqipër do të jetë financiarisht, s'po them që është I papërballueshëm, po ngarkies. Dhe për mos kriju këtë konfuzitet dhe ndoshta lodhje edhe të vetë atyre që na respektojnë, I kemi bashkuar në një ditë që e përmbledh të gjithë madhështinë e kësaj lufte, dhe është 9 prilli, që e shënon ditën e heqjes me forcën e armës të ati kufirë që arbitrisu mes Kosovës dhe Shqipërisë. Që simbolikisht edhe sot e tutje e ruën atë epitetin e një ditët bashkimit. Dhe shumë bukur është dhe I është vënë në emni këti aktiviteti ditët e Shqipës. Për zgjedhja këti emri përkon pikrisht me lavdin dhe krenarin që mbarë kjo ditë dhe lufta ushtrishtrimtare të Kosovës. Lavdin dhe krenarin, objektivat që ofronte dhe përmbushte ai operacion ato ditë atje në Koshare. E ka të veçantë me vetë. Dhe shkurt, zotri Berisha, çfarë do të ketë, çfarë do të përmbaj aktiviteti ditë dhe Shqipës? Çfarë kemi para parë? Ky aktivitet, tash e ka edhe një të veçantë. Sepse kompleksi memorial I vërezave në Koshare, deri me dy vitet e fundit, ka qenë një situatë të mërshme. Unë e di prim të agim Ramadanit, plaku I ti, vesh një herë ka pavarë, përshkak se ka qenë I pakalushëm. Dhe si a I kanë qenë edhe shumë familje tjera, që s'du t'i prement tash se mund t'i ngjere dhe ndiku I bërgjë. Por a ishtë ka qenë rrasë më specifik se ishte I paleveshëm. Sot atje shkuot me makina, është asfaltë. Ashtë pak projektivonur, por përfundimisht është realizu. Sot atje përndërtohet I kompleks memorial që është I rrallë dhe I veçantë, po mendoj jo vetëm në rajonin e ngushtu, po edhe në nivel ndoshta evropian edhe botëror, është një kompleks memorial që do tjetë I lakmushëm nga gjithë, edhe do t'i nderoj ata që veç e kanë fitu ndjerë në sakrificin e tyre. Prandaj është një qikë relaxe dhe për ne, kërë I shohim familjarët e dëshmorëve, I shohim drejt në sy dhe nuk ndihem keq ma, ndihem keq nga të kuptimin e humbjes që kanë, por jo edhe trajtimi dhe vendit meritor, apo trajtës meritor që ta duhet të mbahen atje. Sot atje është një memorial I veçantë, dhe unë besoj se gjithë dhe dalin të kënaqur. Aktivitetet janë ato tradicionale që I bëjmë ne, kanë punuar intenzivisht, RTK kanë nga kabineti kryeministit, një qënë që ka kryu pëthuj se shumë punë aktivitetet aty. Pastaj, zonja Naime Beqirë që ka bërë një program artistik, I cili ka ato elementet e vetat brëndshme, me mesajët qarta edhe kontare edhe vlerave tona që I përpajsojmë, besoj që do t'jetë... Po, natyrisht edhe media tona do e përcjellin këta aktivitet. Shumë shkurt, me qësë jemi edhe në mbyllje të programit të mëngjesit, do të kërkoja nga ju një përgjigje të sakt të lutem, e që me vite të tëra, kam qenë një vetëm unë kureshtare, dhe me sa pësho, si pas reagimi tënd, e din se cila do tjetë pytja. Gjdoherë kemi qenë kureshtar, kur është bërë ajo thyërje, kemi pa një këmp të një ushtari mbi një gurë. Të lutem nëse është e vërtet dhe unë si pas informacioneve që kam, ajo është këmba e ish komandantit e që unë e sot e kam përbalat njëri. Doja ta përmbyllja këtë bisej, me qenë së shtera pa që ju intervistoj, dhe do të kisha nderin që të merja dhe përgjigjen e sakt nga ju. Me kush që të mos e përsëri shështë pyetjen, do të thëmë përgjigjen e sakt. Vëtëm atës e qëfar po e kërkoja. Me kush që të mos e përsëri shështë pyetjen, do të thëmë përgjigjen e sakt. Ajo është ishte këmba e një ushtari të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Simbolikisht. Ajo është këmba e gjdo shqiptari që ka ndruen një ditë Kosovë në lirë dhe të hapur me Shqiprin dhe me tërbotën. E që fizikisht ishte pjesë e ish komandantit në luftën e Koshares, Hysen Berisha. E të gjithë luftarëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe Shqiptarë. Me qenë se nuk po e mohon, unë e mora përgjigje dhe nuk do të pyes më kur. Faleminderit shumë, zotri Berisha, ishte knaci, vërtet e nderi ma që të kemë këtu në këtë studio. Të shifemi sërish për ditë të mira dhe për të festuar. Faleminderit edhe juve, edhe një gjerë rastin.
ti ngushtoj familjarëve dëshmorëve, ti inkurajoj dhe ti përgëzoj për këtë ditë lavdije dhe nderje kënaqësi që kanë gjithë bashkëluftarët e mi, me theks, ata që ishin vullnetar nga vendet e ndryshme, siç është Michael Spath, Johnny e shumë të tjerë. Faleminderit edhe një herë shumë. Deri paqë. Të ndëruar të shikues, me këtë ftuarin e fundit po e përmbyllim dhe këtë program Mëngjesi për ditën e sotme. Ne ju ftojmë që ndroni edhe më tutje me programet e tjera që sjell Radio Televizioni Publik i Kosovës. Miru pafshim, takohemi të dielën e ardhshme.